Treva njihet historikisht në antikitet me emrin Thesproti, pastaj ka marrë emra të ndryshëm, Reshadie në periudhën e Perëndorisë Osmane, nga kryeqendra që ka qenë e kohës administrative. Më pas Chiamuria njihet nga latinët, nga venecianët, venedikasi, nga italianët, dhe emri tanishëm. Periudha e kohës së Skënderbeut që flet ka qenë periudha e principatave. Kur ishte më e dobësuar Perandoria Osmane, luizuan dhe princat territorial. Principata e Artës e Gjimbu e Shpatës ka qenë shqiptar, nga flet emri Gjimbu e Shpata, dhe emra tipik ortodoks, se ka qenë e besimit ortodoks krajina para ardhes së Osmanëve. Ndikimi latine mund të ketë pas, veneciane, zonën e Bregdetit, të influenca djerë, dhe mund të ketë pas dhe ndikime në pasme edhe serbe, e ndikime veneciane, kush ishte sundues i Janinës dhe kush ishte sundues i despotit Janinës, i teritorit, kryeqendrës. Por autoktonia është e vërtetuar të emrat, është e vërtetuar të toponimia, emrat e njerëzve dhe të vendbanimeve, dhe të gjuha e folur nga banorët. Dhe në vazhdim, ndarjet administrative që përdori Perandoria Osmane ka qenë në sundimin e vilajetit të Janinës. Dhe vilajeti nuk është vetë figurari pashaj, ka pas sundues të ndryshëm të komanduar nga sultani. Konvertimi ka ardhur gradual në besimin islam, në bazë atyre që kam lexuar, në bazë atyre që kam dëgjuar. Format e ndryshme që përdorte Perandoria Osmane të detyronte me taksat, me lloj-lloj formash, por një nga arsyet mendoj unë, jo thjesht për çamërinë, por për komin shqiptar, të një prapambetje të vonuar të fitimit të pavarësisë, të një prapambetje të vonuar të lëvizjeve të rilindjes, të lëvizjeve nacionaliste, se flasim që Rumania, Serbia, Greqia fituan pavarësinë një shekull para nesh. Unë duhet të ndalë të kjo. Mendoj që janë dhe faktor madhor të superfuqive dhe faktor të brendshëm. Një faktor madhor i jashtëm, cilat mbështetja ruse, e perandorisë ruse dhe e Francës dhe e Britanisë ndaj shteteve me shumicë ortodokse, kristiane, për të rrëzuar të opsuar Perandorinë Osmane. Faktor tjetër i brendshëm mendoj, Shqipëria është vend malor përgjithsisht, territori shqiptar. Edhe çamëria po kështu. Dhe për Perandoria Osmane, Perandori shumë e madhe, loste me gjeopolitik. Do të thotë, në ato vende ku kishte territori pjellore, do zhvillojmë bujqësinë, lugina e Nilit dhe Egypt, lugina e Mesopotamisë. Atje ku ishte artizanati i zhvilluar, Siria, Bullgaria, etj., Greqia, artizan. Vende malore si Shqipëria, do i kemi kampe e rekrutimit të ushtarëve. Qëllimi parë madhor. Pastaj dhe si shërarisht. Dhe që të bëje karrierën në Perandorinë Osmane, duhet ishte i besimit islam. Historia e Skënderbeut, marrim. Me emrin Gjergj Kastrioti, i ritit ortodoks, dhe pra konvertimi në një pjesë të madhe në fen islame ishte një nevojë e bërjes karrierë. Pastaj duke qenë vend periferi malor i Perandorisë, edhe Çamëria dhe Shqipëria, nuk pati zhvillimin e duhur ekonomik. Pra nuk ishte fokusuar që të kishte zejtarin. Kuruta e parë u bën midis Shkupit dhe Kosovës për interesat e minierave për shkuar në Selanik në 1874. Kuruta e parë në treva shqiptare këtej është Durrës Rogozhin. Edhe Vlorë Selenis. Kupton prapëmendje pra. Ne dhe në syrin e Perandorisë Osmane kemi qenë periferi malore dhe do ishin thjesht me distancion e garnizoneve ushtarake, rekrutim dhe garnizone ushtarake. Kjo solli prapëmendje ekonomike, prapëmendje të elitave qytetare, politike, kulturore, dhe edhe islamizimi në masë të madhe, lidhje më e fortë me Stambollin, e shkon edhe te figurat korifejt e komit në rilindjes. Këtë në Naim Frashi, Abdyli Samiu, të gjithë. Pra, të gjitha këto
ndikua negativisht në identitetin kombëtar dhe në lëvizjet nacionaliste dhe në mëvetësinë në shkëputje. Dhe kjo gjë ka ndikuar negativisht në politikat agresive të vendeve fqinje, në këtë lëkundje dhe në këtë pavendosshmëri që kemi pas ne. Dhe veçanëria nuk përjashtohet. Politikat agresive të Greqisë dhe të Serbisë ta ndanin Shqipërinë në shkumin e sipërveri. Ishte Serbi dhe poshtë ishte që kanë dhe sot e kësaj dite, i plasim. Narçetanja, politika e madhe e Serbisë madhe dhe Megalidea. Pra, kemi dhe ne gjunahet tona, të themi, rrethanat historike, kulturore, ekonomike, që determinuan tek vonesa e formatimit të asaj ndjenjes nacionaliste dhe vonesa e shpalljes pavarësisë dhe një shteti kaq të vogël që duhet ishim 2-3 më shumë territore, dhe në pasojat negative të gjithë dukurive të tjera që nuk përjashtohet as krajina e Çamërisë, për fat keq.